në shekuj dhe financiarisht, ashtu si që Gjermania vazhdon të shlyej detyrimet ndaj genocidit që ka kryer në Europë, duhet dhe Serbia të dëmshpërblej të gjithë vendet e Ballkanit për genocidin dhe shkatrimin e pasojave të luftës që ajo zhvilloi. Dhe mendoj që Bashkimi Evropian është treguar i njëanshëm, sigurisht që kanë pasur interesat e tyre dhe ne nuk mundet të ndërhyjmë Bashkimin Evropian dhe 27 qeverive të këtyre vendeve për shkak sepse kanë dashur të joshin Serbin në largimin dhe distancimin prej Rusisë dhe integrimin e plot në BE. Vučići dhe qeveria serbe, qeveria Beogradit ka apuzuar me besimin e Washingtonit dhe Bruxellit dhe ndoshta për ne më mirë që ndodhi kështu, sepse merr fund ai iluzion i europianëve dhe amerikanëve që serbët mund të shkëputen nga aleatët e tyre shekullorë rusët. Ata i përkasin një aleancë shekullore slave, të cilët vështirëse ndonjëherë do të braktisin në Rusinë dhe Moskën dhe do të bëhen pjesë e perëndimit. Por është më mirë që një eksperiencë për ne shqiptarët negative mund të kthehet në një lloj leksioni dhe mësimi për Europën. Gjithsesi, nga kjo situatë sotme është mirë që ne shqiptarët përfitojmë. Që do të thotë si. në momentet kur perëndimi po kërcënon Beogradin dhe Serbin për sankcione, ne duhet të japim besim më shumë se kur. Pra, nuk duhet të përfitojmë nga egoizmi jon politik. Pse e them këtë? E them sepse nga ana tjetër mos harrojmë që Bashkimi Evropian nuk po pranon të heqë sankcionet për Kosovën. Dhe i njëti zëdhënë si cili sot kërkoi sankcione për Serbin, dje ka deklaruar se qeverit, 27 qeverit dhe regjimet përkatëse në BE janë në unanimitet plot për qëndrimin ndaj Kosovës. Dhe në këtë kontekst do të thoja që ngelet shumë për të bërë, do të dëshiroja që Prishtinë